Osha më kujtu me Vishka në shtuën nështë Po isha alla Po Shka më në bu neve Nuk di shka më të në bu Për në shumë zërë Do për të këtë për më në gjakë. Po, po. Se që për vinë ashtë lirë pa milisë pa ku gjakë. A i qashtu u betu, 6 vjetë ke në Gjermanië, për së ta edhe shpirtë. Për Gjermanië ka arru për bashkë në mundës? Për dite në shëngjeshtë o arru, me femi ladrëvësë. Kër u shku për Shqipënia më ka thonë, më së mërzit nuk duhu më kajtë. Dejtë më rëkë, plumë si dajnë fejë. Dhe për që ata nuk më rëzitna. Po, po, këtë shtu ka shkru zëti. Për lirë jenë në shdëk vjenë. Shë me bo, kemi pas djemë me që usë të thënë për luft. Kemi pas edhe në vajze për luft. Dhe në po njënët prejnë të ngushtë e tine. Më rëzit e madhe është. Po, shë kemi me bo. Që shtu luft dhe akadhë. Se thënë me gjakë me fitu lirë jenë të unë. Se thunë me pas lirin të naunë, me dalë. Qëka me bo? Qëka me bo duhet në bogajrit hati këtë një qirëve? Hati tina se ka dhe njëtën për neve. Po njona, se thunë, prejnë të ngusht tina, pak është zërë. Po duhet me bogajrit të mpike në fundit.